Një studim i ri tregon se shtypi në Shqipëri është i pafuqishëm të godas korrupsionin e përhapur gjerësisht, sepse denoncimet e tij nuk ndiqen më tej nga drejtësia. Studimi i publikuar sot nga një grup profesorësh të Universitetit të Tiranës thotë se kultura e mos ndëshkimit të korrupsionit ka zënë vend në administratë dhe në shoqëri dhe po pranohet si një dukuri e zakonshme, kundër së cilës media dhe drejtësia nuk po arrin rezultate. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Studimi profesorëve të Universitetit të Tiranës, mbështetur nga Fondacioni e Konrad Adenauer, zbuloi se besimi i qytetarëve ndaj institucioneve që duhet të godasin korrupsionin është shumë i ulët. Korrupsioni është shumë i përhapur në politikë dhe në administratë, por sipas tyre, mediat mbeten ndër institucionet kryesore të pakta në luftën kundër korrupsionit. Për qytetarët, gati 90% e tyre mendojnë që është i përhapur dhe shumë i përhapur si fenomen, ndërkohë që punonjësit e medias mendojnë që ky fenomen është akoma më i përhapur siç pretendojnë në qytetarët. 20% e qytetarëve mendojnë që është pjesë e kulturës shqiptare kjo që, dhe gati 10% e tyre mendojnë që po të ishin në vendin e politikanëve do bënin njëtin gjë, pra çdo kush në vendin e tyre do bënte njëtin gjë, ndërkohë që punonjësit e medias mendojnë që kjo shifër është akoma më e lartë. Një tjetër autor i studimit, profesor Mark Marku, thotë se besimi i lartë i qytetarëve te mediat është për tu vlerësuar sepse qytetarët e dinë mirë dhe e shprehin anketë se gazetarët janë në presione të mëdha kur shkruajnë për korrupsionin. Pjesa më e madhe mendojnë që gazetarët janë të kërcënuar, pjesa më e madhe qytetarëve janë të pambrojtur dhe janë në presionin politik, një pjesë mendojnë që presioni politik shfaqet përmes presionit të pronarëve. Dhe pasaj kushtet e punës janë të tilla që praktikisht u bën të pamundur që të angazhohen të realizojnë shërbime informative, informacioni që të jenë profesionalisht po themi në standarde të tilla që të bëjnë investigime të rasteve të korrupsionit. Gazetarët anketuar e lidhin dobësinë e medias kundër korrupsionit me nivelin e lartë të mosndëshkimit të tij, i cili shkakton edhe autocensurë të një pjesë të tyre. Dhe sipas tyre, pavarësisht nivelit të lartë denoncimeve që bëhen media, pra aq kohë sa institucionet nuk përgjigjen, kjo demotivon punën e profesionistëve të medias në denoncimin e rasteve korruptive. Dhe jo rastësisht gati 45% e këtyre punonjësve, pikrisht për këtë arsye, pikrisht për faktin e pandëshkueshmërisë, tregojnë që do mateshin për të denoncuar një rast korruptiv në mediat ku ata punojnë. Një tjetër gjetje e studimit është shkalla e ulët e transparencës së administratës shtetërore, por akoma më i dobët është reagimi i organeve të drejtësisë ndaj rasteve të korrupsionit që denoncohen nga mediat. Puna e gazetarit dhe denoncimi i rasteve të korrupsionit në media është vlerësohet për shkak se nuk ka reagim, pra nuk ka impakt puna tyre, sepse në çdo vend normal demokratik, çdo indikacion që jepet media për raste korruptive, shërben një herësh edhe si një premisë për të nisur një hetim nga organet e specializuara, gjë që në Shqipëri nuk ndodh. Studiosit vlerësojnë se një nga shkaqet kryesore të përhapjes kaq të madhe të korrupsionit në administratë dhe politik është fakti i thjeshtë se dënimi i korrupsionit në nivele të ulta, të mesme apo të larta të administratës është ende mjaft i pakët. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.